مخ معلوم شبين على الكسراتي بيا يا مسكون في بروتس كومبون كركس كومونا كومونا مكارف زو كومونا سكنا ميتا Te halil kastratet që ja u ka ndërtu shtëpin, po, te aja ke bon do një kërkes për këtë problem? Problemi një jo, se së më gotu pi komunës, më shku, shka iq, na, ata iq, pas më vetë martes, dy dhe në me lache, mi s'kina iq, pra një vite, dhavi gruës e ka mosh kërën, më ka po të shpi. Përshëndetin dërum, a mund të prezent, përshëndetin dërum, a mund të prezentuash? Po, po si jo, unë jam Hamdi Hasanaj, Qatë e Reçan, Komuna Suarekës, unë jam metë metë kufizuar, që për vitit diqka, ko shumë ko, që me këmaru në shpijin alet kasrati, shpija jeme s'ko në fijim brojtëse, ndopa, këni po para kamerës, kam stori të retimin në balkon, të një tube kam, të shmin e kam, Ato këmë bërë kërkes komuna, komuna më ka refuzu kërkesën time. Ka të kanë ta komuna? Komuna s'kena mjetë. Mjetë s'ka. Mjetë s'ka. Te halil kastrate që ja u ka ndërtu shtëpin, te aja ke bërë një kërkes për këtë problem? Problemi një jo, se së më gotu pi komunës, më shku. Se ashtë? Ka thonë jo. Shka iq? Na. Ata iq. Plus edhe një gjithë e kam problem, kene me ujtë të fshatit. Që jemi efektu në për ujt, që të mërbër shtachki, ku në ujtën dorëtur, kënë që qërë ku kam në dhëstohen këto, të shkon është uj, të shmin të telefon, këtë kam të shmin të. Që sa uj ata nuk pijet? A uj që ko, shumë ko, shumë ko, dhësë edhe kanë bërë fjallë, kështë e kanë bërë, e kanë bërë analizat të ujt, hisë pije e në bërë analizat të ujt, a e ka të marë të, Një fa bënoj një shkollë të fshatit Reçan, onë që aty e ka dëmonë e lumit. Aj, ujtë pi t'iq, iq. Banor të e ati fshati për rrët, a e përdorin ata ujtë? Jo, jo, absolut, absolut. E ti pse te po e përdorin? Unë përdorin për zojtë, për zojtëm. S'ki ku me marru tjetër? Këmë marru. Atë ujtë, unë e mdej ka pak, po më nëmojnë kosh po mënë, me mjetë e financiare, po më në Po, që është ja delë një jetesis? I ponësum? Jo. A merë diqka prej shtetit? Shtetit që pak. Shtetit, unë kam në gjukatën dhe me lorën në Prishtin. Edhe në perë, matë e njëmë të pëjtë për gjukatës për gjigje. Për vitë 2021 e kam lëndën në Prishtin që kam... Po, qëfar lëndë e ki? Qëka e të pritë në saksesht? Saksesht për presë për e kam bon për di civile. Për di civile. Që shë unë vetë me të meta, ku pisuar, ka kanë dretën temën personale. Dhe më thonë, ti nuk merë asgjën, asë dhe një cent. Iqë, absolut, iqë. Që shë edhe një jetesis, ku shëndimona, sa është e fështirë? E fështirë është për këtë kodë kësodit, për këtë kodë kësodit, është shumë e keqe, ku arë dhe koshë, shumë një fështirë, për me jetu nga dyë, Në dy që në me të bytë me të me të kopizuar. Po, gruja, qka në kanë? Në gorë, edhe kjo është gjështu se une, me të me të, gjëtë me të me të kopizuar, së misë kina iqë, pas më vetë martis, në nëjna, dy dhe në me ilaqe, dy dhe në smutë, në. Që shpëja deli me ilaqe? Apo ndodhë në herë që ja umbullën dykush shpenzimit e ilaqeve? Që prom, kom qenë në mërgjantë presërinit, kom qenë një smutë, Për janë kaj pi ujë që t'ka zoha, më të rame, ato me pi me bojnë gurtë. A i një janë ku për këtë ujë? Ku më janë ku? Në komune, apo? Këm qenë të respektuar të komunës, për qëtë punë, veqë. Të sa do më bojnë pa di një gjukatë. Ska ndolë asë njëherë aty me po vendin ujë? Ja, absolut, a ishë. Ujë që është pak, ujë që është shumë keqë, është ujë, atë që në shtu, atë zorë të njëna, është katastrofë. Merë është, merë. është merë. O gruja, merë diqka? Jo, asë kjo jo. Kësh për jëndi më njëve? Ka pak në mund mishtë. Dhe zina gruës. Pra një vite, dhavi gruës e ka mund shkerin, ma ka vojtë shpija. Mishtë. Ja, komunja apsa të që. Ja, komunja, ja. Ja, shumë e është komunja. Me më pasë shqyqë, pa një jam mua, për tërë, a ja,
E gruaja është ankun ndonjëherë, që edhe kjo ka probleme shëndetësore, edhe që nuk merr kur gjo diçka prej shtetit që i takon. Motra jam është pak prej shtetit, ku mënku, ku më shkëmënku, motra, ku më shkëmënku. Po kur që nuk i marrin për bazë heq, parasysh. Iq. Unë shumë shumë herë shkon komunja, shpesh shkon. Pra kësi ja u shojnë gjendin, që shini, nuk e kanë... Ja, apsë, ju kështë të ja, ja. Cili kishë me qenë mesajët për fund ose ndë një apel, kujt ju kështë drejtu ma saksisht? Drejtu pika për zotit, të zotit kështë më falë, a një kanë falë, a i kërë në dërtonë senët, se drejtu në shtetit, Kosovës, nishtë që kja shenjë, mos më konë njështë që të sotë. O fakt, këtë ditë sotë, që të mjështë që kanë japë jetën, që ditë sotit, kanë shkelë. Të fedin ku shu me të meta, ku shu ashtu, ku shu ashtu. Edhe ne do t'ju bëjmë apel para kamerës, gjithë ata cilët kanë mundësi, edhe vullnet, zemër mirë, t'ju ndihmojnë kësaj familje të cilët janë vërtet në nevoj, pra se që ndëgju të dhe intervjistën cilën na e zhvillum se bashko. Të falem deri për kohën, zotë ju ndihmoft. Në shumë, më të reme pak, e bojnë të lashe, e bojnë të njësë. Ju i që gjo është puna ju në kjo. Kam avokat... Na vjen ke që na personalisht po mundem ju ndihmu. Më të reme, kam avokatin tem, qasim Hasanaj, shumë mërë është gajat ty, për një, qasim Hasanaj, avokatin tim, që o të marë zotë ata kur së hupt, kur së zotë së hupt, o të jesë me mu në bashk, pra me mu, në gjokat po vjen, bashk, unë përshkë përdit në gjokat, këmë shku në gjokat, që shto aja, Ajëm kam marrë me pëqarë suvise, me pëqarë vrashda, pëso përqarë së popë, i përqa, halën tem, për ka dhe temë personale. Po, normalisht. Është drejtë i jutë. Është drejtë i jutë edhe nevoj. E, qaja. Kërkosh nuk drejtuat pa nevoj. Ja, absolut. Komune asë kërkon të që. Ja. Qaj, kam, që në të me po, një më një lonëzës të kam, që në motëm. Këta mund të shohëm edhe prava kamerës. Po, tash të mirë, qa. Falim dirit shumë, na po e shkë. Ajëm kam marrë me pëqarë suvise, kam pëqarë vrashda, pëso përqarë së popë, i përqa, halën temë, me ka dhe temë personale. Po, normalisht. E. Është drejtë i jutë. Ha? Është drejtë i jutë edhe nevoj. E, qa ja. Kërkosh nuk drejtuat pa nevoj. Ja, absolut. Komune asë kërkon të që. Ja. Që të me po, një më një lonëzës të kam, që më të. Këta mund të shumë edhe prava kamerës. Po, tash të mirë, që. Falim dirit shumë, na po e shkeputëm këtë intervjistë. Që, ku, të kam vërtetimi.